ministres që asnjëherë nuk na. Prezantohet monografia e mjeshtrit në teknikën e filigranit Simon Shirokës. Aktiviteti u zhvillua në sallën Kod në Kryeministri. Jeta e sendeve në hapësirën mbarë shqiptare titullohet ky prezantimi i monografisë së Shirokës, botuar nga Galeria Kombëtare e Kosovës. Studiuesja Eleni Laperi vlerësoi punën e mjeshtrit Shiroka që me krimtarinë e tij ka dhënë një dimension qytetit të lindjes Prizrenit. Ajo ndjesi që ka mbetur e pandryshuar tek unë për Simon Shirokën është shoqërizimi i emrit të tij me filigranën dhe Prizrenin. Qytet të cilin ende e shoh si një qytet filigrane. Madje edhe kur endem në rrugët me kaldrëm përgjatë lokaleve plot lule buzëllumit, nuk më ndahet ndjesia se po ecim në një qytet prej filigrane. Ndërsa e bie artistit tha se ishte iniciativa e familjes që krimtaria e teatrit të mos mbetet në hije. Ai ka vdek 22 vite, mirë po familja Shiroka, më thonë vajzat e ti, jemi përpjek që atë krimtarin të ti mos të mbyllim në ato kurniza në galerin private të cilën e kemi, po kemi pas dëshirë që krimtaria ti të shifët jo vetëm në Kosovë dhe ma largë. Në një material filmik u prezantua një përmbledhje e krimtarisë artistit Shiroka gjatë punës së tij. Ai njihet si mjeshtër i madh i artit në teknikën e filigranit, i konkretizuar në maska, ikona, skulptura, vizatime, folklore, ornamente.